shumë e rëndësishme, nisur nga fakti që shumë aspekte që ndërlidhen me krimin, me korrupsionin, me abuzime e tjera nuk mund të zbardhen në përmjet mënyrave tjera, si që mund të kuptoni, njerëz e pushtetshëm, njerëz të bizneseve, njerëz të grupeve të ndryshme nuk janë të interesuar spoku të ofrojnë qasje në të tila informata që i nxjerrin si abuzues, prandaj neojitet e ky lloj i gazetaris i cili zbardh shumë të vërteta. Si që mund të kuptoni, Kosovë ka një tradicion shumë të zgjatur dhe kjo ka bërë që në këtë vend të ketë një ambient shumë të favorshëm, realisht një parajs për njerëz me pushtet të cilët e shfrytëzojnë këtë ambient qoftë për të pasuruar, qoftë për të krijuar favore të ndryshme për veten, për të afërmit, për grupet që i rrethojnë. Prandaj në këtë pikë unë shoh si me mjaft rëndësi gazetarin hulumtuese e cila në jo pak raste ka zbardhur se si njerëz të fuqishëm brenda Novës janë bo qoftë milioner, analfabet funksional kanë mundur të marrin grada akademike, grada masteri e tjera, si lulëzon krimi, si lulëzon korupcioni dhe tjera. Prandaj, pa gazetari hulumtuese, pa përpjekje maksimale të gazetarëve, pa realizimin e misionit të vërtet realisht medjave, nuk mund të vijej dritë mbi shumë probleme me cilat balafaqohet Kosova.